Mirë më njësë Shqipëri, sot kemi dalë të pysim qytetarët, a e prish paraja miqësin, letë ndjekim përgjigjit e tyre. Prishja është vajtë se si menaxhon dhe si kupton këto para, format nga cilat vinë, se në qofë se këto para vinë nga punë ndeshme, normalisht është pozitive për shëqerinë. Kjo se do vinë nga pislaku, nga kontrabanda e nga gjitha para në ndeshme, ajo detyrimisht e kalon shoqërinë në stade të tjera, kërkesa të tjera, siç po ndodh sot për shkak të Tiranës me çmimin marramendës së apartamenteve që nuk e gjen bot. Paraja është krijuar si rezultati i shkëmbimit të mallrave. Dhe më përpara shkërbejnë mall me mall. Tani është paraja e cila bën të mundur shkëmbimin e mallrave. Pa mallra jeton njeriu, pa mall? Jo, patjetër që jo. Kështu që këtë funksion luan. Po, a e prish shoqërinë paraja? Po nuk funksionon paraja pa shoqërinë, nuk funksionon ekonomia e tregut. Se ekonomia e tregut është ndërkombëtare sot. Patjetër. Po kur futet legu në mes, interesi në mes. Po pa lekë nuk mund të funksionojë ekonomia e tregut. Pa kartmonedha, se thon kartmonedha këta. Domethënë që shoqëria prishet përpara. Po nuk funksionon. Nuk funksionon, atëherë do dalin individ, se individët si do të jetojnë? Paraja prish çdo gjë. Paraja nuk e ngop asnjëri njeriu, që pa ngop në paraja. Po pse? Sepse rritet të të majqaliku të ende. Për para. Nuk është do gjohë paraja. Shpirti është më mirë, zemë edhe bujarija. Ju ka ndodhur ndo njëherë të keni mos marveshje me të afërmit ose shokut për çështje parash? Ka ndodhur për kam zhjithë me sukses. Si keni zhjithë për gjitha ta që duan të zhjithin problemet e tyre? Me mirë kuptim. Me sjellet mirë, me kohë. Me afatet sakturë. Dere sa të plëtsojnë kushtet për të pajtu me njën e tjede, e për shkatru. Në të mëndohme për mirë me pak të po. Kënë një mesaj për gjithë të rinjë, ose gjithë ato që kanë probleme? Me paratë? Po, që janë prishë për paratë? Për paratës duhet prishë se e një ju, për menim dim. Paratë e shkone vjenë, kushe një ju, shpiti një bujë e rje, e shë për eshë. E ka prishë e ka shurë në zero. Pse? Poj, o duhet me fitu vetë për vete. Si poshtetarë, si gjithë. Po dhe popullit thjesht me nëtë? Jo dhe popullit. Se po zjenë me vlajnë, me shokët për para? Me vlajnë se duhet me të për vete. Si. Ju për shemëll jeni mini prishër me ndë një të afer minë tua, ose ndë një shokë për qështje parash të ka ndodhur? Më ka ndodhur, po ka gjithë këshu. Ka të i bafti, hajnë më... Kam bërë se kam koptuar, e kam falur. E kini falur? E kam falur. Për qëtë bësh? Se sa të zhjesh me mirë tja falesh, të di për falim nejtë. Êshtë me mirë tja falesh, dhoa? Êshtë me mirë tja falesh. Oj, prish, i që kemë të e në vlaj, me vlaj në prish. Po pse? Sepse është interesi në mjetë. Po bo pare, grindje në përfshatra për ne është bo, se kur ishte toko që nuk u shise, nuk u vlende, nuk mu kishim interes në e gjonë, se ne shkoshim me punu. Da punoshin ato që ishin e tje. Të shë kështë dhe parë në du në gjithë. Êshtë fut paraja në mes? Da, fut paraja në mes. Përsa para mund të prishesh edhe me një shok ose me vlajnë? Përsa para? Prishesh si mos interesit edhe. Paraja, edhe i qenë lirë që të prish. E keras i herë nuk të keras mos edhe më atë njëri. Apo ja. Këto ishën dhe përgjigjet e qytetarëve nëse paraja e prish apo jo miqësinë.